po dalë dhe Giro, bëj sikur s'ka ndodhur asgjë. Mbrëm natën ishte 1 grad, plus 1 grad, po sidoqoftë ka rënë borë, edhe në plus 1. Ka rënë bora deri atje, edhe këtu po bini ca pika bore se e pash mbrëm. Shikoni, aty është mali, aty është autostrada. Ne jemi nga anë e kundër të autostradës. Doja të shikoja, aty mos kishte kështu, mos kishte edhe mëngjes, po nuk e di. Më duk sikur duhet vije kartën, ndaj. Në darkën e hëngra mbrëm, sidoqoftë. Këtë ju ka një dhëmë seminari këtu. Ka kafe falas, këtu, ekspres, cappuccino, çaj. Edhe këtu hëngra mbrëm. Kanë qenë të seminarit mbrëm këtu. Nuk kanë qenë ushqim për dark. Shi. Kanë qenë snake për seminarin, mori hëngra. E këtu janë pjetë, kanë pyrë një 7-8 këtu edhe po pinë dhe një tjetër. E fusim gjep. Edhe këtu jemi në katin mbi vete. Good morning. Please. Danke. Bën si kur s'ka ndodhë asgjë, bës qesh, gjdo gjesh e regullë, qke? Ja, këtu jam poshtë atje, atje thot kafe bar, atje restorant, më duke që jam me para këto. Nesh, këtu, arrim dhe qik, sa të gdhijet mirë më njësi, e të bimë autostop. Vajta e pasë nga ofutum të tjerët, ishte me lek më njësi. S'ka një, qo? Ve que me vas a pasar.